Trajneri i tij Teguan zhuaj quajt mbi peshë, e madje u shprej çuditur se si e grumbulloi në kompjuter. Por me njëherë Yasir Hasani ka reaguar për të treguar të kundërtën. Në fakt, trajneri i skuadrës ku luan në Korenë e Jugut, pati deklaruar se arsyeja që shqiptari nuk po luan në klubin e tij është pikërisht fakti se ka shtuar disa kilogram dhe se në stërvitje nuk ka paraqitjen e përshtatshme. Si për të hedhur poshtë një test të tillë, mëngjerashi i kombëtares shqiptare ka bërë një postim në Instagram, ku ka dashur të heshtë të gjithë kritikat. Nëpërmjet fotos në Instagram ai ka treguar se po punon fort në mënyrë që të jetë në formë maksimale për Euro 2024. Kurse për Panorama Sport gjatë një prononcimi të bërë, 28-vjeçari ka zbuluar se çfarë ka ndodhur në të vërtetë mes tij dhe trajnerit të Guangzhou, duke pohuar se krizë ka nisur që në muajin janar ku ai donte të largohej drejt një ekipi më të mirë në Europë, por klubi koreano i Jugur rriti pretendimet. Pavarësisht asaj që po ndodh aktualisht me lojtarin, duket se Silvinho nuk e diskuton në listën që do të ketë në dispozicion për European. Në një kohë që gjatë eliminatorëve, Hasani ishte eroi kryesor i kuqezive me golat e tij si sniper. Ish-lojtari i Partizanit nuk e ka harruar as skuadrën e kuqe, teksa në rrjetet sociale ka dhënë një mesazh për tifozët përpara sfidave të Final Four. Përshëndetje ekipit më të mirë në Shqipëri, Partizani. Ju uroj shumë sukses të çmuar Partizanit sepse kanë bërë një punë shumë të mirë deri tani. Besoj se nuk do të ndalen akoma sepse kanë mbetur disa ndeshje për të dalë kampion të Shqipërisë, sepse këto ndeshje janë shumë të vështira për mendimin e tifozëve, mendimin e stafit, trenerëve, presidentit. Do të jenë gjithë bashkë edhe që të arrinë objektivët edhe më në fund të dalin prapë kampion, sepse është ndër klubët më të mëdhenj në Shqipëri edhe më besoj se çmuarët e Partizanit janë gati për të dhënë maksimumin edhe për të arritur objektivët e klubit. Forca Partizani!